Për 6 net në Mali që u zhvillua Festivali Ndërkombëtar I Monodramës Alba Mono. Në këtë festival morën pjesë trupa nga Bosnjë-Hercegovina, Rusia, Spanja, Kroacia, Rumania dhe Maqedonia e Veriut. Çmimin e madh meritoi shfaqja Ju flet Moska me regjit Aleksandr Rajpisov, interpretuar nga aktorja Natalia Kuznetsova nga Rusia, e cila shpallur dhe aktorja më e mirë femër në këtë festival. Ndërsa çmimin si aktori më I mirë e ka fituar Stojan Velkov nga Maqedonia e Veriut me shfaqjen Njeriu I Butë. I'm very honored that I have. Jam shumë I nderuar që u vlerësova me çmimin aktori më I mirë mashkull. Ky është çmimi I parë në karrierën time profesioniste. Dua të falenderoj të gjithë grupin e punës, pjesëmarrësit dhe organizatorët e këtij festivali. Dëshiroj që vitin tjetër të jem sërish pjesë e këtij festivali. Çmimi performanca më e mirë ka shkuar për aktoren Zeria Lanaspa me mikrooperan Lyri Belul, ndërsa regjizori më I mirë I festivalit është shpallur Leonard Hamite nga Kroacia, I cili njëkohësisht ishte edhe interpretuesi shfaqjes Lopata e art. Kemi kaluar një eksperiencë të këndshme bashkë me stafin. Është e pabesueshme, por kemi marrë çmimin e performancës më të mirë dhe për këtë jam shumë e lumtur. Ka patur performanca shumë të mira nga të gjithë pjesëmarrësit dhe vetmja gjë që mund të them është faleminderit për të gjithë organizatorët. Faleminderit. E rëndësishme ishte që pjesëmarrja, por megjithatë edhe kur vinë edhe çmimet, gjithmonë kënaqësia është akoma edhe më e madhe. Stafi organizativ I Festivalit të Monodramës ka menduar të vlerësojë me çmimin e karrierës aktorin e mirë njohur Korçar Koço Qendro, I cili ishte edhe antar I jurisë. Të them drejtin, jam tepër I emocionuar që marr një çmim të tillë në një festival përkushtuar kolegut tim që nuk jeton më, me të cilin kam kaluar një jetë të tërë në skenën korçare. Festivali organizohet nga Qendra Kulturore e Komunitare Dhimitër Orgocka Maliq në bashkëpunim me bashkinë e këtij qyteti, Bashkinë e Korçës, Teatrin Anton Zako Çajupi dhe Ministrinë e Kulturës.